profeti Muhammed alayhi salam. Të mirët në këtë botë do jenë të mirë edhe në botën tjetër. Të këshit në këtë botë do jenë të këshit edhe në botën tjetër. Profeti Muhammed alayhi salam ndër të tjera na ka thënë ne: mos më pozi linjën e tjetrit. Mos më mashtroni një tjetrin. Mos më urojni një tjetrin. Mos më kthyshni një tjetrin kur ai ka nevojë. Inshallah xhaleshanuhu, na bën për atë njerëz që jemi në këtë punë të lartë islam. Më ftimoni më e mirë, është ai i cili me durt e ti nuk i kanë peshkuj, po as me gjuhën e ti. Inshallah ne vetë jemi të gjithë kreaturët e cilët me këtë gjymtyrë tona, me këtë jetë tonë, me këtë forcë tonë që t'inë Allahu nga ka ma, jemi për njerëzit të cilët jemi të drejtë. Flasim mirë. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. O Allah, në këtë ditë të madhe, timi drejtuar madhështisë të ndër, në fojë që nga me tona, në përdo agjërime tona, o Allah, në përdo namazet, lutjet tona, o Allah, mëshira dhe mirësia jote s'ka kufi, në mëshira, në jetë mirësit në kësaj bote të botës tjetër, o Allah, në jetë mirësit e tua, në familje tona, në femijet tanë, të afmit tanë, e mrejtatve tanë, në jetë mirësin në atëm tonë, në zronën tonë, o Allah, në mundësot të bëjmë punë të mira, bëjmë femijet tanë të jenë të hajri, që të tarët tanë po ashtu, e të afmit tanë, o Allah, në ruaj nga puna ndaluar, nga puna keqe dhe lirë, në bëjt të mirë, në bëjt të drejtë, o Allah, në bëjt për atyre që ti, o Allah, i e kënaqër, o Allah, ty të falenderojmë, për shëndetin të cilin nga ke dhamë, ty falenderojmë për shëndetin, e mos në le për te, o Allah, ty të falenderojmë për logiken, mos në le për te, o Allah, ty të falenderojmë për familjen, mos në le për te, o Allah, ty të falenderojmë për shtëpinë, Allah, mos në le për të. O Allah, në i falë gjenahët tona, në i pastro zemrët tona, në i pastro familje tona, femije tanë. O Allah, në bëj për banorëve të gjenetit, në bëj për banorëve të mirë, si në këtë botë edhe në botën tjetër.